Modelin ndjekur në Tiranë nga kryebashkiaku i saj Erjon Veliaj ka nxitur edhe bashkinë e Lezhës që do kërkoj aplikimin e taksës për arsimin. Kjo taksë e re është bërë publike në mbledhjen e këshillit bashkiak, e cila ka kaluar me votat e shumicës së anëtarëve të këtij këshilli. Në fakt përfaqësuesit e Partisë Socialiste kërkuan më tepër shpjegime në lidhje me këtë taksë të re, përgjigje që dha vetë kryetari i bashkisë Lezhë Fran Frokaj. Ai u shpreh se kjo taksë do të jetë e përkohshme dhe se prindërit nuk do të paguajnë më për roja apo sanitare. Kryetar tjetër, që ju e dini se ku ju referova, dhe thash ne nuk kemi pse mos të... Zotëria e pala më dimu se qëjtë në gjukatë kushtetusa dhe nuk jam zëjtë pra qytit liqme. Dhe ajë do tjetë i të dajurë së rukashkë. Do të keni qarë një gjë. Janë shumë shkolla dhe unë i kam gjithë gjitha shkollat në gjenë më të dyrë. As një prind nuk të të paguje as për rojen dhe as për as një dytërin tjetë për lesa të atës. Zero. Dhe për mua ka qenë gjithmonë e paligjshme. Ka qenë një klauzulë të tillë që ose lejohet qeveria i patheqërojë. Pra nuk kishin tamirin e. Ishte arsimi nga arsimi dhe komuna kishte dëshirën që ta rrugë sepse kisha unë përgjegjësi. Kjo është vetëm për arsim. Kjo nëse do mridhen 5 lekë, mbi atë që kemi planifikuar të shkojë arsim, nëse do mridhen asnjë. Ajo që kemi planifikuar të shkojë, nëse do mridhen 10 lekë, pra do të jetë transparencë ku ka shkuar. Në këtë mbledhje u miratua me shumicë votash të majta dhe të djathta paketa fiskale dhe buxheti i vitit 2018, i cili ka vlerën në 11 miliard lekeve, ku pjesa më e madhe këtyre parave do të shkojnë për pagat e administratës.